Si është figura e policit sot? Si shihet nga qytetarët? Njërës pari, si shihet nga qeveria, do të ishte mendimi. Okay. Sepse sot me të vërdet mbushën 110 vjetë, po ne imi mësuar që kur mbushët për vjetoret e ushtrisë së shtetit shqiptar, turët i gjithë shteti me ceremoni madhore për të bërë festa në ushtrisë. Sot Shqipëria ka 3-4 herë më pak ushtrisë sa polici. Ndërko që organizata e policisë është rreth 12.000 punojës policie, vazhdimisht 24/24 është në luft me armik të vërtet, më thojnë za, me armik, sepse jemi me elementet e botës së krimit. Normalisht policia është ajo që ka paguar më shtrenjtë dhe po ta shikoni në festën e sotme, që ju e that një takim madhështor, po unë atje nuk pash që të kishte me të vërtet një madhështi, nuk pat që të kishte një vlerësim, nuk pash që në festën e 110 vjetorit të kishte homazhet e gvarrezat e dëshmorëve të policisë, të cilët me të vërtet edhe me konsiderat të lartë, ish ministri dhe profesori im, Mizeiri, i përmendi, duke i përmendur dhe me emër, por edhe vlerët që kanë patur ato personazhe të cilët kanë ngritur policinë e shtetit edhe pse në vitet vështira. Por edhe drejtorët e përgjithshëm policisë të cilët kanë drejtuar policinë e shtetit në 32 vitet e tranzicionit, duke patur parasysh që në vitin 1990, secila nga partitë politike që do garonte në zgjedhjet e para pluraliste të vitit 91, do thoshte që policia është një organ i departizuar dhe depolitizuar. Në fakt, departizimi u bë, se nuk u lejua ngritja organizatave të partive në organizatën e policisë, ndërsa depolitizimi nuk u bë kur. Dhe respekti për policinë e shtetit nga qeveria dhe zyrtarët e lartë shtetit nuk shikohet me vëmendje veçanë si një organizatë që ka pas riskun më të lartë. Si e shohin? Pa e shikojnë me dimensione më të vogla. Kur duan ta përdorin, kur i kanë nevojnë, e kërkojnë ndihmën e policisë dhe e përdorin politikisht për të realizuar qëllimet e tyre politike. Kur vjen puna për të festuar dhe për të mbështetur me projekte, programe, me mjete dhe me pajisje, policia shqiptare rezulton më e gjveshura, në thonjza, në Ballkan. Në pikpamje të uniformës, në pikpamje të pagesave, si që thash, në pikpamje të mbështetjes logistike, në pikpamje të strehimit të punojnësve të policisë, në pikpamje të sigurimit të kushteve. Çdo punojnës policie që punon nga Tirana, ose nga Shkodra, në Tropoj, apo në Puk, apo në Kukës, duhet të shkojë gjë në shtëpi vetë me qira. A mund të quhet punojnës i organizatës policisë, një ushtë oficer, ose një punojnës policie i thjeshtë, i cili duhet të shkojë në shtëpi me qira. Pra, duhet t'ja sigurojnë. Po duhet t'ja sigurojnë shteti dhe duhet t'ja mbrojnë shteti. Sepse nëse ti me gjithmen ka një punojnës policie që është në luft me krimin, nuk mune që është në një shpi me qira ati ku banojnë banditët dhe organizatat kriminale. Kur, as drejtori i përgjithshëm i policisë dhe as ministri i brendshëm nuk i kanë kërkuar qeverisë shqiptare, si që kishtë dikur shpi të oficerave në gjdo qytet, sot ketë pak të shpi policës. Dhe cilët të pakten mos rinë të paguin nga paga e tyre e ullët, paguin edhe qira në banesës. Kjo nuk, pra, shkok pasaj, nëse polici dhe shkoj dhe dhe bëhat komshi me antarët e bandës kriminale, në Tropoj, në Vlorë, në Dibër, ku do, në Shkodër, në Vlorë, është jeta e ti e pasigurët, për është edhe e komprometuar. Se do t'i thot, mi mjesë e mirë dreka familjes trafikantit, familjes kriminele, që unë se një palat do gjej. Pra, në këtë kënd unë sot, së pari i uroj gjdo punojnë si policie në uniform dhe pa uniform, aktiv dhe jo aktiv, gëzuar festën e 110 vjetorit. Ndërsa për politikën shqiptare dhe sidomos për ministrinë e brendshme dhe për leadershipin e policisë, më shumë vëmendje për t'i mbështetur punojnë si dhe policisë, sepse pedagogët ngrihen me të drejtë dhe kërkojnë rritje pagash. Punojnë si dhe policisë, në Shqipëri akoma nuk e kam bërë kulturë të protestojnë për rritje pagash, si që bëri Kosova, si që bëri Macedonia. Qofte dhe për zjarë fiksit në Macedoni dhe në Kosovë, që e kemi ndjek me shumë vëmendje. Ndaj dhe organizata policisë është më e keq paguar në Shqipëri dhe më e keq trajnuar. Unë personalisht
vazhdoj të vlerësoj maksimalisht profesionalizmin, ndershmërinë dhe përkushtimin e mbi 90% të punonjësve të policisë që kanë hirë në polici me pasionin për, për punën, me dashurinë për uniformën, ashtu si që dhe populli faktikisht organizatën që do më shumë do policinë, po do një polici me performancë. Kur një punonjës polici është i kompromentuar, nuk e do as populli dhe as kush. Dhe po nuk e deshti politika, jemi të bindur që nuk e do as populli. Gjithsesi, unë ju uroj suksese në kuadrin e 110 vjetorit dhe një vit i mbarë për policinë është e shqiptare dhe suksese.